Shojmë temën e informacioneve tona. Shkojmë tani dhe mësojmë më shumë me detaje rreth kushteve atmosferike në orët e parë të mëngjesit sot stuhin në kryeqytet, po si paraqitet situata dhe në rreth e tjera të vendit, si do të jetë dita sot, nesër, fundjava dhe ditët në vijim. Specialiste e gjeum Anira Gjoni është me ne në këtë çast. Përshëndetje zonja Gjoni. Përshëndetje Nertel. Atëherë sot do të ketë vijimsi të rreshjeve në kryeqytet edhe në qytete të tjera të vendit? Po, do të kemi pak rreshje të dobta edhe për gjatë orëve të drekës dhe më pas në pas dite do të kemi pushimin e rreshjeve të cilat ndërpriten pra në thonte në darkë nga fundi pas ditës dhe rikthehen sërish të enjte në mbas dite për të vazhduar, për të na shëgjëruar për gjatë ditës premte dhe të shtunë. E gjithë java pra do të jetë me në alternime, vranësirash edhe këthjellimesh dhe me rreshje. Temperaturat vinë në rënje graduale, nuk kemi rënje drastike, pasi do të vinë pra ditë pas dite në rënje graduale, por vlen të theksoj që sërish si temperatura janë të ngrota për muajin e shtatorit. Edhe java në vazhdim, pas kësaj jave, do t'jetë e pranishme me rreshje shiu, ndërsa java e fundit e shtatorit, pas datës pra 23, presim që t'kemi mot të kthjellët dhe temperatura disi më të ngrota si që ishin në javën e partë të shtatorit. Pra, nuk është se ne do t'kemi stuhi, le themi edhe në zonat malore që t'jenë në formë rrebeshi dhe që mund sjellin pasoja edhe për qytetarët. Jo. Për ditën e sotme do të vijojnë të jenë të dobta, pasi pjesa më e madhe e rreshjeve u e zaurua gjatë natës në formën e shtrëngatës, ashtu si që ishte edhe ju e përmendët edhe në kryeqytet pra në Tiranë. Kanë qenë pothuajse të gjitha qarqet të prekura nga shtrëngata, sigurisht ka pas nivele intensive, do me thënë nivele mesatare të rreshjeve, por në formë shtrëngate, pra me intensitet të shtuar për periudha të shkurtra. E njëjta situatë pritet edhe për ditën e premte, gjatë mëngjesit do të kemi sërish të rreshje të cilat do të jenë në nivele mesatare dhe do të kemi të pranishme pra edhe shtrëngata. Dhe do të kemi sërish rënjën e temperaturave përsa i përket ditës shtunë pra datës 14. Një rënjë tjetër për te i kësaj të sotme në dhe të vazhdoj. Nesër do të kemi një rritje të lehtë, dita e mërkurë shënon një rritje të lehtë prej 2 gradësh nga dita e sotme, presim që temperaturat të jenë minimalet në bregdet 20, në zonat e ulta 17, në zonat malore 13, ndërsa maksimalet e ditës do të shënoj 27 në bregdet, zonat e ulta 28 dhe në zonat malore 21. Pra në krasim edhe me vëndet fëqinje dhe temi, sëpse ne pam që 2 apo 3 dit më par Italia kishte përmbytje masive, Shqipria nuk rezikohet nga këto deri tani. Jo, nuk presim që të kemi përmbytje masive, kemi patur, si që shëqëruam brëm, me problematika përsa i përket zonave urbane në zona lokale, pra ka patur përshka këtë rreshjeve me intensitet të shtuar, por jo përmbytje dhe nuk presim pra që të kemi daljen e lumenve apo problematika nga përmbytje të mdha masive. Njësi mund të quhet, po ta krasoj me një vit më parë, në fakt shtatori vitit kaluar, besoj ka qenë më i nxehtë, nuk është se rreshjet kanë ardhur kaq shpejt apo jo? Jo, muaj shtator në përgjithësi në tiparet të veçantat klimës që ka, duhet të ketë rreshje dhe sigurisht që prania e rreshjeve janë të nevojshme. Kemi kaluar një stin shumë të nxehtë të verës, pra 2023 dhe vera 2024 në të gjithë botën kanë shënuar si verat më të nxehta, ashtu edhe për vendin tonë. Edhe pse nuk ishim thyerje të rekordeve absolute për këtë verë, kemi shënuar ditë me temperatura shumë të larta të një pas njëshme, si për sa i përket vlerave maksimale ditore, ashtu edhe për vlerat minimale, pra temperaturat e natës, dhe kjo ka sjellë edhe problematika përsa i përket sektorve të ndryshëm apo edhe në shëndetin e njerëzve. E kuptoj. Mirë, zonja Gjoni, unë ju falenderoj, ishte kënaqësi, falenderoj për gjitha këto informacione që na përcolle në këtë intervistë që zhvilluam së bashku. Faleminderit juve. Mirë, ne do të shkojmë tani në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe në pas do t'i kushtojmë një vëmendje ndeshjes së sotme që luhet në Erë Albania në një përballje në fakt
në një dueli drejt për drejt për Ligën e Kombeve, Shqipëria përballë Gjeorgjisë. Statistikat janë në favorin e kombëtares nga Tbilisi, por Kuqezinët vinë në këtë ndeshje të dytë të Ligës së Kombeve pas fitores ndaj Ukrainës. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi më herë.